Gazetarja e njohur I bën pyetjen live kryeministrit gjatë konferencës. Rama jep përgjigjen që nuk pritej. Kryeministrit I Rama gjatë një konference të gjatë për mediat ka folur për shumë tema në lidhje me ekonominë e vendit. Po ashtu Rama ju ka përgjigjur dhe interesit të gazetarëve në lidhje me pyetjet e tyre. Rama deklaroi se qeveria është duke bërë një plan gati për të lehtësuar barën tek biznesi, si dhe mundësinë e vendosjes së taksës progresive. Ishte gazetarja Marcela Carapanço që ju drejtua Ramës me pyetjen për rritjen e pagave të mjekëve, infermierëve dhe mësuesve, ku gazetarja ju drejtua kreut të qeverisë që rritja e pagave me 40% apo kopjoni pak nga programi Partisë Demokratike? Rama I kthen përgjigjen gazetares me komentin që nuk pritej. O vdeksha unë për ty o zoti madh, unë fjallën kopjo them të përjashtoni nga fjallori I komunikimit, ka ndryshime të madh mes kujt e thot e kush e bën. Ne këta I kemi parë, nuk janë të paparë. Këta janë provuar disa herë, janë shalqim me provë, ne jemi në një rrugë ku faktikisht po ndaj me njerësit frutet të punës dhe përpjekje të përbashkëta. Rrugët me daule janë njësoj si tramvaj, u shpreh kryeministri. Rritja e pagës së mjekëve do e bëjmë ne, deti kos nuk pëhet. Të rrisësh pagat deri në 40% për mjekët dhe infermierët, të rrisësh në mënyrë të konsiderueshme pagat e mësuesve, dhe të rritësh pagën minimale dhe të mbash stabil financat e vendit, kjo është qeverisje. Por të hapësh thesin kur vinë sjetit dhe të premtosh luk floriri, kjo është për të qeshur. Fati I mirë është se ne këta I kemi parë, bile sidomos, kësaj si Luli, Saleu, Iliri, Monika janë shalqi që janë provuar disa herë dhe janë të papjekur. Tha Rama.